aleikum të nderuar të rishikues, paqja mëshira dhe beqatit e Allahut qofshin me ju. Takohemi këtu për të realizuar së bashku misionin tonë dhe tuajin duke kërkuar përgjigjen. Pyetjet të cilat ju tashmë i keni dërguar në postën tonë elektronike, pyetjet që seivisks.com si zakonisht do t'ju përgjigjet i nderuari studiuesi i Islamit Hoxh Alaudin Abazi. Asalamu alaykum. Aleikum salam ورحمه الله. Ho një ndëruar pyetja pa ardhë thot kështu çfarë kuptimi ka fjala islam dhe e cili është qëndrimi i islamit ndaj të dërguarve të mëhershëm sikur Isau e Musau Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dholimin was salatu was salam ala rasulina muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajmain Fillimisht lavdrojm Allahun e al arsom i dërgojmë salavat dhe selame të dërguarit e ti Muhammedit sallallahu aleyhu a sellem, familjes e ti, shokve të ti dhe të gjithë atyre njerëzve që pasojnë rrugën e ti dhe udhuzohën me sunetin e ti deri në ditën e gjykimit. Fjala Islam në gjuhën arabe do të thëtë në nështrim, dorëzim dhe për ullje është për qëllim ndaj Allahu të larsumë pra thonë el islamu al el istislam do thot islami është do thot në nënshtrim ndaj Allahut të madhruar do thot kjo është domethënia e e fjalës islam prandaj edhe personi i cili quhet musliman e ka do thot esencën e kuptimit po nga kjo fjalë do thot fjala islam edhe musliman në nënkupton njeriu i cili i nënshtrohet, personi i cili i nënshtrohet Allahut të Madhruam edhe i dorëzohet, i dorëzohet vetëm atij. Kjo është do të do thotë domethënia e fjalës Islam. Kurse për sa i përket besimit të muslimanit ndaj pejgamberëve të mëhershëm, të cilët kanë jetu apo kanë janë dërgu para Muhamedit, lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të, themi se e, besimtari i beson të gjithë ata të cilët janë dërguar në përgjësi nga Allahu i lartësumë, edhe kjo, kjo konsiderohet një nga kushtet e besimit të muslimanit, një nga kushtet e imanit është edhe besimi në të dërguarit e Allahut. Me fjalë tjera, të besojmë se Allahu i madhrum ka dërgu kohë pas kohë, i ka dërgu njerëzimit njerëz të cilët kanë qenë udhërëfysë për ta, për ta kuptuar atë që është e drejtë edhe me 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 ec si pasaj, edhe për mja u tërheq vërejtin për çë bër gjëra të ndaluara edhe e, që njerëzit tu largohen atyre. Prandaj e, ata i besojnë të gjithë. Por këtu duhet me pas parasysh një një pikë të domosdoshme. Fjala është se thirrja e krejt pejgamberve, duke filluar prej pejgamberit të parë deri te Muhamedi pejgamberi i fundit i Allahut të madhruar, të gjithë mund themi kanë thirrë në dy platforma. Platforma e parë ka qenë thirrja e tyre në besim. Do thot kanë kanë thirrë në besim që nuk kupton se të gjithë këta kanë thirrë të veçohet Allahu i madhrum në në adhurim. Pra të mos i shoqërohet atij dikush tjetër në adhurime të cilat i kryen njeriu. Jo. Për këtë edhe Allahu i madhrum në Kur'an thotë وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون فثت الله ما ذروم القرآن محمد لفدريم إذا باشا تشوفين بيته بيثت أو محمد neve nuk kemi të rgu parateje të dërguar, vetëm se ne ati i kemi shpal se nuk meritan as të adhurohet përveç meje, prandaj më me adhuroni mua. Nga ky ajet edhe ajetet tjera të njajshme që ka shumë në, në Koranin pëmlar, vërtetojmë se thirja e krejt pejgamberve ka qenë e njëjtë në platformën e besimit. Pra të gjithë kan kanë kanë thirrë njëjtë të adhurohet vetëm Allahu i Madhrum, edhe vetëm atij të ti përkushtohet adhurimi. Në këtë kanë thirrë edhe Musa alayhi salam, edhe Isa alayhi salam, edhe Jakubi, edhe Ibrahim, edhe të gjithë pejgamberët e tjerë, të cilat të cilët përmenden në Kur'an, po edhe ata të tjerët të cilët nuk përmenden me emra në Kur'an. Pra të gjithë kanë thirrë njëjtë në tauhid në veçimin e Allahut në adhurim. Kjo ishte pl platforma e parë, kurse platforma e dytë në të cilin kanë thirrë pejgamberët ka qenë uh, thirrja e tyre në ligjin apo në dispozitat të cilat do të duhej apo ju përmbaheshin një pasuesit e tyre. E, me një fjalë, do thotë jurisprudenca dhe thot, rregullat mbi të cilat do thotë duhej të të jetonte një shoqëri e cila do thot pra, pranonte pejgamberin i cili u dërgohej atyre. Në kët në platformën e dytë nuk ka qenë gjithmonë thirrja apo e, ligjet të cilat i kanë janë kanë thirr pejgamberët e mëhershëm apo i kanë praktiku pasuesit e tyre nuk kanë qenë domosdoshmëri domosdoshmërisht të njëjtë tek të këtë gjithë pejgamberët por në këtë ka pas dallime prandaj edhe e, kjo me fjalë me gjuhën e, e Islamit quhet edhe Sherjati do thot ligji me cilën kanë gjyku do thot pejgamberët e mëhershëm nuk do thot detyrimisht që tke qenë të qenë i niyet me ligjin të cilën po them me një fjalë ligji me cilën ka ka gjyku Musau a.s. nuk ka qenë detyrimisht i njejt me ligjin me cilën ka gjyku Ibrahimi a.s. apo Isa a.s. e kështu me radhë. Në këtë ka pas dalime. Pra ndaj edhe e, e, e shohim në Kur'an në zisa ajete, kur Allahu i larsum flet për popujt, si kurse popujt e, e, e në kohën e Musa a.s. e kanë pasur të, ndalu, të ndaluar për shambull punën në ditën shtun, e shtunë, dhe thotë të punojnë. Pastaj kanë qenë do të thotë disa dispozita që e, kanë vlerë për kohën e tyre edhe për penga, do të thonë për për popullin që ka jetuar në në atë kohë e, në kohën e atit të dërguarit. E me shpalljen e Islamit, me shpalljen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe me shpalljen e Kuranit, janë anullu të gjitha ato ligje edhe të gjitha ato regullat të cilat kanë zbrit me heret para zbritjes si Kur'anit. Janë anullu edhe e, me të janë me këto ligje janë zëvencu ato, e, këto ligje i kanë zëvencu ato që kanë zbritur me antë të Kur'anit. Po them edhe njëherë, pra platforma e pejgamberve ka qenë në gjëra. E para në besim, e cila ka qenë e njëjtë tek të gjithë, edhe e dyta ka qenë në ligjin edhe në rregullat të cilat kanë qenë të urdhëruar pasuesit e pejgamberëve të punojnë me të, e në këtë të dytën ka pas dallime ndërmjet pejgamberve. Edhe kjo vërtetohet edhe me ajete kuranore në përgjithësi. Ne po them edhe një herë si musliman i besojmë krejt pejgamberët, ata të cilët janë përmendur me Kur'an, në Kur'an me emra i veçojmë do thotë edhe i e, i besojmë si pejgamber me emra, kurse ata të cilët nuk janë përmendur me emra i besojmë në përgjithësi pa ba do thotë ndonjë specifik që nuk është përmendur për ta në citate shariatike qofshin në Kur'an apo në hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pyetja radhës thotë kështu. Desha të pyes rreth vizitës në Varreza. A është të preferuar të bëjmë dua në Vareza? Qëfar të bje kanë të vdekurit nga kjo dhe cilat janë regula që duhet i kemi parasysh gjatë vizitave? Në lidhje me vizitën në Vareza, në filim kur u dërgua pejgamberi sallallahu aleyhu e sellem, ishte ndaluar për muslimanet do thot ka qenë rregull muslimanët e kanë pas të ndaluar të ndaluar të shkojnë të vizitojnë varrezat. Mirpo me kalimin e kohës kur ka vazhdu shpallja dhe ka kalu një ko kur i dërguar e Allahot është ka bërë hijgjretin prej mekes në Medine edhe është ngulit e, besimi në të uhid në një shmërin e Allahot lërsum atëre është leju vizita, pegamber, e, vizita e vareza për këtë edhe pejgamberi al, Allahot thot me një hadith të saktë se kuntu në hejtu an zjarë il kubur, fa zuruha, fa inna ha të, të akhira. Po thot pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, u a pa të e varezave më heret, por tani vizitoni ato se ju, me dë vërtet uh, vizita varezave ju përkujton akhiretin. Ashtë për qëllim do thot ju përkujton ditën e fundit edhe rinjalljen nga ky hadith kuptojmë se njeriu e ka të lejuam madje edhe të preferuar vizitën e Varrezës. Por e, duhet me pas parasysh atë se e, vizita e Varrezës i ka dy objektiva për besimtarin. E para është ajo që u përmend në hadith se na kujton ahiretin. Do thotë na përkujton ahiretin njeriu kur e bën vizitën në Varrezë, shkon do thotë edhe sheh se ku do të jetë fundi i tij pas ku do të jetë vendbanimi i tij, atëherë pa dyshim aty i zbutet zemra edhe e, kujtohet se çka duhet të veprojë edhe si se e, si duhet të para për atë takim edhe për atë vendbanim. Ky është do të thotë objektivi apo synimi i parë. Kurse objektivi i dytë është e, i vizitës së varrezave është që njeriu e bën vizitën që të bëj lutje doa për të vdekurit për banorët e atyre varezav. Edhe për këtë mendoj se po pyet pyetsi në këtë pyetje, edhe themi është e preferuar që besimtarit të shkojnë në Varreza edhe të synojnë këto dy gjëra për një herë. Edhe ta kujtoj veten, të përfitoj edhe vetë në zbutje në zemrës, po në të njëjtin kohë edhe të bëj lutje, të bëj dua për ata banorët e Varrezës, qofshin ata njerëz që i njohim ne prindrit tan, fëmijët tan apo të afërmit tan, po qofshin edhe njerëz që nuk kemi lidhje farafisnore, por janë banor, janë do thot, të thotë Varreza të muslimanëve, edhe preferohet neve që shkojmë të shkojmë të vizitojmë ata edhe të kërkojmë do të thotë të bëjmë lutje dua për ta që Allahu i lartësuam t'u afal mëkatet, t'i ti afroj në, me rahmetin dhe mëshirën e ti edhe ti shpërblej do thot për veprat e bëra e, në në këtë botë. Prandaj preferohet e, kurse sa i përket normave apo atyre kriterëve që duhet me i pas parasysh e, personi i cili i viziton va, varezat, themi se nuk ka diçka do thot e, e, caktum apo Uh, diçka shumë e e definuar kuptimin e uh, një numër të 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 madh të rregullave apo dispozitave, por themi se është një lutje që i dërguari i Allahut e ka e ka thënë zakonisht kur ka ka shku edhe i ka vizituar Vareza, ajo lutja është se i dërguar i dërguari i Allahut e ka thënë një dua, ajo është assalamu alaykum ya ja ahla diyari min al mu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alu Allahu lana a, wa lakum al afia. Po thot i dërguari i Allahut zakonisht është e preferuar që kur të hyjmë në Varreza ti përshëndetim, përshëndesim ata me isla, me selam, edhe të themi për këthimi dhe thot i lutjes, shpëtimi dhe pacha qofshin biju, o banor të, të këtyre varezave, E, që jeni nga besimtarët edhe muslimanët, ne do ju jeni ata të cilët keni shku edhe ne jemi ata të cilët do të vim pas juve. Do thot do t'ju pasojmë do thot në këtë vend e lutim Allahun e Lartësuar për neve edhe për juve mëshirë edhe falje. Kjo është do thot lutja që Zakonisht i preferohet besimtarit nëse i viziton varrezat me thanë, apo edhe nëse nuk i viziton, po kalon rreth varrezave, është mirë të thotë ti përshëndes do thot në këtë formë. Pastaj gjithashtu preferohet që nëse kemi ndonjë varr të veçantë, qoftë varri i babait, i prindërve, i motrës, i vllaut apo dikën nga të afërmit, të shkojmë aty afër edhe të bëjmë lutje për të që Allahu e mjaleftu me fal, me mëshiru Gjithashtu nuk prish punë edhe nëse i ngrisim duart lart do thot gjat lutjes, por këtu duhet të kemi parasysh që gjat ngritjes e, e, është e preferuar që të kthehemi ka kibla e jo të kthehemi ka varri, për arsye se ne i lutemi Allahut të larsum, e, e i lutemi atij që në dorën e të cilit është çdo gjë, që Allahu ta mshiroj për këtë vdekur. Për arsye se fatkesish shumë prej njerëzve kanë do të thotë kështu kuptime në këtë pikë. Shumë prej të, apo ka disa prej njerëzve që shkojnë në Varreza me qëllim të lutjes së tyre, do thotë të lutem për veten e tyre. Por duhet ta dim atë se Varrezat nuk është vend ku njeriu lutet për veten e tyre në kuptimin do një vend do thotë që ka ndonjë veçanti që besimtari të kërkojë ndonjë lutje specifike ndaj Allahut Lartësuar ato janë do thot xhamiat pastaj janë disa kohë të caktuara sikurse është pjesa e fundit e natës sikurse është koha e Ramazanit e kështu me radhë janë është e vërtetë që ekzistojnë disa momente disa vende disa kohë të caktuara që besimtarit i preferohet lutja për veten e tij kurse nëse i bën vizitë Varrezat atëherë duhet ta kuptoj se ai e bën vizit me ato dy qëllime të cilat i përmenda për mikujtu me kujtu të vdekjen, edhe dyta për me ba lutje për ata cilët janë në për ato vareza, e jo për ndonjë një qëllim tjetër. Pasaj gjithashtu, fatkesisht, në thot, ka disa për e njerëzve se mendojnë ndojnë se egzistojnë disa momente apo disa kohë caktume qovë gjatë javës, apo gjatë mujit, apo gjatë vitit, që njeriut i preferohet të bëj vizitën e varezave. Po sa shrisht, kjo në për disa, tek disa njerëz është të përhapër, si kurse ditve të bajramit, është e preferuar që njeriu të shkojë në varreza dhe të bëj lutje, kjo nuk çndron. Do thotë nuk ka ndonjë ditë caktuar që besimtari ta veçoj atë ditë me vizitën në varreza, ashtu siç është traditë te disa popuj apo disa fe tjera. Tek musliman nuk ka diçka të veçantë. Nuk ka ndonjë ditë të veçantë. Njeriu shkon i viziton atë pa specifiku ditën edhe kohën e caktuar. Kjo ishte domosaj për këtë vizitë se varrezave. Ju falim nderit për përgjigjen, ndërkohë lezojmë pyetjen e ndërko, pyetje. në radhës, një të lëshikua së pyet. Unë i lutëm Zotit të thotë për diçka, por Zotit nuk më pranon lutjen. Ku qëndron problemi në lidhje me këta? Përsa i përket lutjes e Allahu Subhana subhanahu ta'la, ta mundë themi se e, lutja që e, me cilën i drejtojt besimtari Allahu të lërësumë, është një nga adhurimet më të më kulminante që besimtari mund të kryej ndaj Allahut të Lartësuar. Ashtu si thot edhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe në një hadith se lutja është arma më e fuqishme, arma e besimtarit do thot arma e besimtarit. Zakonisht do thot kur kur përdoret fjala arm kuptohet diçka që me cilën njeriu do thot mbrohet, me cilën njeriu arrin sukses e kështu me radh, kjo është për qëllim. Prandaj edhe lutjen të cilën besimtari e drejton ndaj Allahu subhanahu wa taala e ka një armë të fuqishme me cilën do thot realizon suksesin të cilën e synon. Prandaj pika e parë të cilën e përmendum në këtë në këtë përgjigje është ajo se besimtari duhet ta kuptoj se adhurimi është ë, lutja, është një adhurim shumë i rëndësishëm thelbësor për besimtarin. Nëse kuptojmë kët, atëherë gjithashtu duhet ta kuptojmë edhe atë se Allahu i plotfuqishëm është i gjithdijshëm dhe njeriu pa marr parasysh se sa ka mundësi të gjykojë gjërat, edhe sa është i aftë në kët, megjithatë duhet ta kuptoj se ë, nuk ka, nuk e ka aftësinë edhe nuk e ka mundësinë ta kuptoj drejt se qëfar është e mirë për të në të ardhmen edhe qëfar nuk është e mirë për të, uh, uh, në, të ne, në të nesërmen. Pra ndaj edhe për këtë, Allahu i larsum nga tërhejk vrejtën me një ajat ku thot, wa asa në të krahu shejën, wa hua khairu lakum, wa asa në të hibbu shejën, wa hua sharru lakum. Thot Allahu i plotfuqishum, dhe ka mundësi ju që ju të mendoni të urejni diqka, ajo është e mirë për ju dhe gjithashtu ka mundësi që ju diçka të keni dëshirë, ta dëshironi një gjë, por ajo është e dëmshme, e keqe për ju. Ky ajet është bazë, është thelb, është një një gjë nga e cila duhet gjithmonë ti vlerëso, ta vlerësojmë ardhmërinë tonë. ë duke u nisur do thot nga kuptimi i këtij ajeti. Ne shumë gjëra i vlerësojmë në llogarinë tonë se janë të dobishme për ne edhe duhet i veprojmë ashtu apo të themë më mirë kem dëshirë që që ne të realizojmë ato, por në esenc ato mund të jenë të dëmshme për ne. E, mund të të shkojnë do thotë në në dëmin ton. Prandaj edhe në lutjet tona që me të cilat i drejtohemi Allahut të Madhrum, duhet ta kemi parasysh kët. Ka mundsi njeriu ta ta marrë pak më më drejt për drejt edhe më qart, më qartë. Ka mundsi për shembull njeriu që një një i një djalë i ri, për shembull ta marrëtoj një vajzë të caktuar, edhe e, mundohet tentoj tenton do thot ta realizoj atë e, fejes apo martes bën dua tek Allahu i Lartësuam edhe i realizon i lutet Allahu subhanu wa taala që ta mundsoj bashkimin me atë vajz po e, në fakt është e mundur që realizimi i kësaj mos jetë në dobi të tij pa marr pasysh do thot se cilat janë ato shkaqet apo arsyet që ndikojnë në që ky përfundim do thotë të sinën e don ky i ri të jetë e hajrit për të. Për kët i themi do thotë këtij pyetësi që ai të vazhdojë në lutjen e tij, mirë po ta ket parasysh se të mbështetet në Allahun, në Allahun e Lartësuar, ti drejtohet atij në formën duke ju duke qenë do thot duke i mbështetur atij edhe duke thënë o Zoti im o Allah nëse ti e sheh të hajrit nëse ti e sheh do thot se kjo vepër kjo punë është e mirë atëherë ma mundso mua ma lejo do thot që të ndodh kjo me mua atëherë nëse kjo kjo punë të cilën unë e shoh që është e mirë për mua, nëse është e keqe, është e dëmshme për mua, atëherë më largo nga ajo punë. Prandaj muslimani duhet me qenë me pas besimin në ato gjëra të cilat i mundohet të realizon, mirë po nuk nuk arrin të realizoj, prap duhet me pas mendim të mirë edhe me i shiku, me gjyku ato se janë në dobin e tij. Pra arsyesë se Allahu është mbikëqyrës i tij, edhe Allahu i lartësuam E, ja do të mirën robit e tij, ja do të mirën edhe nuk ka dëshirë me e pa atë do thotë në vështërsi edhe me e pa do thotë diçka që i ndodh në dëmin e tij. Për këtë edhe e, i dërguar i Allahut na e ka mësuar neve një praktik të cilën ma dje se shokëve të ti, sahabëve të nderum, e, u amësante dhe thëtë që ta praktikonin si gjdo vepë si çdo do thot adhurim tjetër, fjala është do thot për namazin e istiharës. Namazi i istiharës është një namaz të cilën besimtari i bën dy rekate, nëse uh, ballafaqohet apo është përball një pune për cilën është në dilem apo është interesum ta realizoj, por nuk nuk është i vetëdijshëm do thot nuk di se çfarë të zgjidh apo edhe nuk nuk është i sigurt a është e dobishme apo e dëmshme për të. Do thot është një në një lloj udhkryqi, prandaj për të preferohet që ti fal dy rekate namaz, nafile, domon sikur se çdo namaz tjetër, pastaj pas ti pas namazi ta këndoj, ta lexoj duan e istiharës, po e përmendi edhe një herë është në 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 një është edhe në librin buroja e muslimanit aty do thotë mundet me gjet ledzu, shikuesi edhe me me me, me lexu apo me mësu kët lutje edhe kuptimi i kësaj lutjes e e shtyn besimtarin ta kuptojë shumë qartë çështjen e, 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 e mbështetjes ndaj Allahut të Madhror, për arsye se domethënia domethënia e kësaj lutje është shumë e madhe. Prandaj Uh, po them edhe një herë, uh, besimtari nuk duhet të zhgënjehet nëse vazhdon e bën një lutje ndaj Allahut të Madhrum, uh, nuk i lejohet atij uh, që nëse ajo lutje nuk i realizohet të ket apo të fitoj me një fjalë kuptim të keq ndaj Allahut të Madhrum, edhe të mendoj se kjo nuk është duke u realizu për të, për arsye se Allahu nuk pia don të mirën apo kështu uh, diçka, për arsye se kjo nuk është uh, nuk gjend të thot të shkoj të shkaj, do thot në kët në kët pik besimtari e muslimani duhet me pas parasysh me pas mendim të mirë ndaj Allahut lartsuam edhe me ditë se Allahu xhella uala është i mëshirshëm ndaj ti vërtetoj një hadith e, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një rast ka kaçi në një betej masi që kishte e, e, përfunduar beteja atëre njerëzit do thot, ishin grumbullu afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në në betejë do thot, në fushën e betejës edhe pa pritmas atje në një anë e shohën një grua e cila do thotë dukej sikur se të ishte e çmendur edhe do thot, bërtiste edhe nxitonte as të shpejt në përfush në për në për në betejë atëre kreet nga ajo zhurma që e thirrja që bën te kjo grua të gjithë filluan të kthehen nga ajo dhe të shohin se si çfarë po ndodh. Ndërkohë ajo duke duke e, bërtit e, edhe duke thirrur edhe duke ecur afrohet në një në një vend edhe gjen foshnjën e saj. Edhe merr atë foshnjë edhe qetësohet në një vend, si e gjen atë foshnjë qetësohet e merr afër vetes edhe fut në xhi foshnjë saj edhe qetësohet ajo femra, edhe krejt çuditën, edhe kuptojnë se ajo gruaja nuk paska qenë e, e, çmendur, edhe nuk paska pas një problem, po ë do thot e ka humbur kontrollin për shkak të thotë të humbjes së foshnjës edhe pasi që e paska gjetur foshnjën që në ka qetsuar. Atere i dërguar i Allah e shrydzën këtë situatë edhe u drejtojt shokve të ti se hapve të ndërum, thot apo e shihni këtë grua, këtë nën e cila interesot për foshnjën e saj edhe është emshirshme për këtë foshnjë se sa se sa e, e mëshirshme është për foshnjën e saj, atëherë shokët e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem thon po o oj, i dërguar i Allahut. Atëherë thot, atëherë dijeni se Allahu i madhrum është edhe më i mëshirshëm për robën e tij. Edhe më i mëshirshëm se kjo grua për foshnjën e saj. Prandaj ky hadith shumë qartë na e bën neve të kuptojmë se ku sa e madhe është mëshira e Allahut ndaj robit e tij prandaj besimtari nuk guxon në asnjë moment në asnjë çast të ket kuptim që të ket mendim të kesh ndaj Zotit ti, të ti, Ta ket parasysh se edhe një punë ndoshta që e kishte dëshirë ai, po nuk i është realizuar ajo, le ta di se ajo mund të ketë qenë për të mirën e ti, ashtu siç thot Allah i lartësuam në ajetin të cilin e përmendëm pak më lart, por ai ka mundsi që nuk e kupton dëmin e asaj, ose ndoshta ka mundsi do ta kuptoj, po jo e, në atë moment mund ta kuptoj më vonë do thotë kur ma von kur ndodhin ë do thot kur kalon një kohë e caktuar thot subhanallahu ne kërkoja kët punë por ma hajr pas ka qenë do thot që mos realizohet kështu na ka ndodhur do thot edhe i ndodh njeriu ndoshta shpesh herë që se cili prej neve na ka na ka ndodhur që ndoshta të kemi pas dëshirë të realizojmë diçka por nuk na është realizuar e më vonë pas një kohe të caktuar do thot të kem kuptuar se ajo pas ka qenë ma që nuk çen ka realizuar Allahu e di më së miri Ndërsa pyetja radhës thot kështu, Hoxhi i nderuar, me lejen e Allahut këtë vit thot një atë lishikues do të rishikuz, shkoj për në hax. Pyetja im është kështu, se cilat janë veprimet të cilat ndalohen të kryen gjatë kohës kur jemi në ihram dhe me çfarë do më mëshilloni para këtij udhëtimi? Së pari ju uroj të thot për këtë vendim të ndërmarr, shkuarja në hax është me të një kryerje një obligimi që është shumë domethënës në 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 fen ton pra kur'er hajet është njëri nga kushtet themelore të islamit e, për besimtarin prandaj të uroj do thot për këtë vendim të ndërmarr edhe lus Allahun e larsojmë që kjo rrugë edhe ky udhim për ju të jetë një udhim i hajrit, një udhim me cin e realizonin realizoni afrimin sa më të madh ndaj krijuesit tuaj edhe të arrini do thot që ti zbatoni, ti kryeni të gjitha ato rregullat të cilat parashihen gjatë këtij udhimi. Gjithashtu do të kisha kujtu edhe me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ta keni parasysh se çfarë shansi keni para vetes. I dërguar e thot me një hadith se haxhi i pranu i pranum tek Allahu i larsum haxhi i cili do thot pranohet tek Allahu i larsum nuk ka shpërblim tjetër vetëm se xhenetin ky hadith i, i, të dërguar të Allahut, lavdërimi dhe paqja qofshin mbi të, po na jap të kuptojmë se çfarë shansi keni para vetes. Prandaj mundoheni do të thotë realizoni ato rregulla, uh, ato kërkesa të cilat kryhen gjatë këtij udhimi, gjatë këtij uh, uh, gjatë kësaj rrugë, edhe mundoheni do të thotë mbrane mundësive të zbatoni ashtu që është më së miri edhe lutë Allahun e Lartësuar që të jeni nga ata që janë kthyer nga ky hax edhe e, kanë realizu ashtu siç duhet kët hax edhe Allah subhanahu wa taala ti kët shpërbly me kët shpërblim të cilin e përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kët hadith. Pas kësaj gjithashtu ju kisha se me të vërtet udhimi shkuarja në hax është padyshim një udhim i gjatë edhe është një udhim i cili krahas shumë kënaqësive që një besimtar i përjeton, sikurse që është vizita e vendeve të shenjta, vizita e, e shtëpisë së Allahut të Madhrum, Mekën e, e E, e nderuar, pastaj gjithashtu edhe vizita e qytetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vendi ku ka jetu i dërguar i Allahot edhe shokët e ti, me dë vërtet janë momente emocionale që e, vështir është të përshkruhen e, me anë të fjave, po me gjithate e, rruga e gjatë pastaj e, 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 turma njërëzve cila e do në atë at kod do thot në at për atë këto dy qytete prandaj edhe disa probleme do thot rrugës e, mund mund tju shkaktojnë disa bezdisje disa do thot mundime prandaj ju kshakshillo që ta keni parasysh durimin ndaj Allahut lartësuam edhe gjithmonë ta kujtoni veten se çfar synoni ju me kët udhim synoni me arrit këna e Allahut subhaneh wa tala ta prandaj tieni të durushum të mundoni do thot që çdo problem pa marrë pasu se sa është i vogël apo i madhë, të mundoni ta, të i kaloni qetë, që mos të ngrit një zërin, që të mos nervozoni, e, do të thëtë, për gjera shumë të thjeshta, që e, ndodhin, do të thëtë, në momentin qashtë të caktume, për arsuje se, me të vërtet, janë momente që edhe shejtani e, sh e shfridzon, do të thëtë, si qashtë, në cilat tenton të që t'ju privoj edhe t'ju shmang nga synimi të cën e keni marr, do thotë ta arrini knasin e Allahut lartsom. Prandaj të keni kujdes, t'jeni qet me shok me të cilët jeni nis në rrugë, të mos hidhroheni me ta, të mundoni do thotë të tekalëni edhe mos pajtimet, edhe keq kuptimet, edhe të mundoni do thotë jeni të afërt me ta. Pastaj nëse jeni një, një djalë i ri, të mundosh do thotë të ndihmosh atyre që kanë nevojë, të jesh pran atyre që janë nevojtarë dhe janë pak më të vjetër tek tek më të vjetër se ti, të tu jesh atyre gjithmonë në ndihm, të ndihmosh atyre për arsye se që është edhe pak më heret, janë momente që ti mundesh me arrit shumë. mundesh me arrit shumë edhe momente që me dë vërtet ndoshta nuk do të përsëritet ndonjëherë një në jetën tënde. Kjo është sa i përket këshillës që do ta kisha ofruar në, në këtë pyetje, kurse sa i përket gjërave që të ndalohen gjatë kohës së ihramit, themi se ihrami është koha kur besimtari arrin në afër kufinëve të të qytetit të Mekës, do thotë qytetit të shenjtë, e para se me hyj në këtë qytet edhe me fillu do thot rritet e haxhit, besimtari kërko do thot që që ti ndërmarr disa hapa caktuara, ajo është ne i themi me gjuhën e shariatit hyrja në ihram. Me hyrjen në ihram kemi për qëllim që haxhiu para se të arrijë e në, në Mekë, edhe të filloj do thot ritet e Haxhit, i ka do thot e, i vepron disa disa gjëra me të cilat para përgatitet do thot e, për ta vizitu shtëpinë e shenjtë Çabën e, e nga Ngaj fillimisht kërkohet ti që të që ti largoj nga vetja të gjitha rrobat të cilat i ka, edhe në vend të këtyre të, të vishet me dy e, pelerina do thot të, të veçanta, që zakonisht janë ngjyrë të bardhë ato metodë do thotë të vishet edhe e, nga ai do thotë gjeja e parë që kërkohet është që, që të mos përdor do thotë parfum e, në përgjithësi pastaj nga ai kërkohet që mos ti shkurtoj apo ruaj flokët apo nuk nuk kërko domthonë nuk lejohet nga ai që ti shkurtoj thonjet e kështu me radhë do thotë të bëj gjëra me të cilat do thotë bëhet do thotë me i disa çimeve e kështu me radhë por nuk nuk është ndaluar të pastrohet po gjatë pastrimit duhet të ketë kujdes që të mos jetë shkaktar do thotë që që ti largoj nga vetja qimet e caktuara në çot pe pe apo pjesë tjera të trupit. Pastaj gjithashtu kërkohet nga ai që e, gjatë kohës kur është në ihram e, nuk lejo të vesh rroba, do thot të çepura për trupi, por duhet të jetë i veshur me vetëm ato dy pelhura, do thot të bardha edhe me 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 to të qëndroj. Pastaj gjithashtu kërkohet nga ai mos ta mbuloj kokën, qoftë me kapel apo me ndonjë veshje tjetër, edhe kështu me radhë. Kto janë do të thotë në përgjithësi ato gjëra që i ndalohen, mos të haroj edhe kët, gjithashtu aty i ndalohet që gjatë kohës kur është në ihram të bëj kontrat martese apo fejese apo edhe edhe të ketë marrëdhënie intime me bashkëshortën, me gruan e kështu me radhë, do thotë tu largohet do thotë gjërat që kanë bënë me me martese në përgjithësi. Kto janë do thotë në përgjithësi ato gjëra nga të cilat duhet të ruhet haxhiu gjatë kohës së ihramit. Ju faleminderit për përgjigjen, ndërsa juve të dashur televizionistë si ju njoftoj që tani do të bëjmë një shputje të shkurtër, por sigurisht ju duhet të që qëndroni me ne sepse ne do të rikthehemi sërish në studio. thank mm -hmm. you sërish në studio, të ndëruar të rishikua që ju njoftoj se tojse, jeni në shoqërit e emisioni duke kërkuar përgjigjen. Si zakonish në këta emision pytjeve të cilat ju i dergoni në posten ton elektronike, pyetjet që se i viska se pikom i përgjigjet studiu e si ndëruar Hoxha Alaudin Abazi. Lezojmë pyetjen e radhe si ndëruar dhe ajo thot kështu. Jam një besimtar i cili mundohet të praktikoj urdhrat e Allahut, i fal pesë kohë namazit, thotë se jetojnë në mërgim me dy shok. Njëri nga ata merr ushqim në supermarket pa i paguar. E ka shkruar që i vjedh ato. Doja të dija se a mlejohet të ha nga ky ushqim. Allahu ju shpërbleft. Allahu ju shpërbleft edhe juve. Fillimisht do thotë e uroj do thotë kët vëlla i cili megjithëse është në mërgim edhe pak është më vështirë praktikimi i islamit, po sashtë që thotë largë familjes edhe rad, largë një rethi që është më afër praktikimit të Islamit, edhe e përgëzoi edhe lus Allah subhanahu wa taala që ta forcoj këtë këtë njerëz edhe ta bëj prej prej robërve të afërt të Allahut të Madhrum. Kurse për sa i përket marrjes apo ushqim me ngrën ushqim nga ajo aj, aj pasuri që vjedh me një fjalë shoku juaj, themi se nuk është lejuar për juve. Prandaj unë ju kisha preferu, preferu që shokun me të cilën banani të mundoni do thotë ta këshilloni edhe ti sugjeroni atij se ky veprim nuk është i lejuar për të. Për arsye se për njeriu nuk është e, si që kemi përmend edhe më herët nuk është e, rëndësishme vetëm çështja e fitimit apo çështja e, marës, e marrjes së një pasurie, po edhe me me posedu atë, po e rëndësishme është se si po arrin tek ajo pasuri. Për arsye se kjo lidhet më shumë me shumë shum gjëra edhe me me besim e posaçërisht do thotë kjo kjo çështje ndërlidhet me besimin e muslimanit. Prandaj themi se nuk ju lejohet juve ta hanin nga ky ushqim duhet të refuzoni edhe e, gjithashtu ju sugjeroj që shoku tuaj ta këshiloni që të largohet nga ky veprim jo i mirë, që e, jo e lufton apo është kundër kësaj Islami, por edhe karakteri i çdo individi që e, më tan do thotë shpreson që tjet, të ketë të ketë një karakter të mirëfillt të thotë njerëzor, do thotë nuk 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 e nuk e pranon do thotë këtë gjë. Pyet ja radhës thot kështu. A është ndaluar për njeriu të pijë alkool nëse nuk dhehet, por pin thjesht një sasi të vogël për shkak të shoqërisë? Uh, jo, nuk lejohet pirja e alkoolit edhe largimi nga nga pirja është në fund të prerë dhe është decisive. Nuk ka të bëjë do thot me dehjen apo mos dehjen e, e personit. Për këtë edhe Allahu i larsum në ajetin të cilin e kemi përmend disa herë kur Allahu i larsum urdhron uh, largi urdhron do thot e, mos përdorimin e alkoolit, uh, të largohemi nga ajo tërësisht, jo do thot pjesërisht e, e personi i cili e, pretendon se pin një got apo dy gota edhe me këtë nuk dehet, atëherë edhe pretendon se kjo nuk prish pun, ë do thotë nuk është e qëndrueshme ky ky pretendim, edhe ne si besimtar jemi të urdhëruar që të largohemi nga pirja, ë qoftë edhe një sasi shumë e vogël. E, për shkak se kështu nën kuptohet urdhri kur'anor edhe pejgamberi sallallahu sa, alaihi wasallam në shumë hadithe, po por edhe ekziston një hadith me të cilën i mallkon disa lloje apo disa grupe të njerëzve, jo vetëm atë që e pin, por edhe ai i cili e shërben, edhe ai i cili e e shet, edhe ai i cili e blen, edhe ai i cili do thotë bën do të thotë e servon atë e kështu me radh, prandaj ne jemi të urdhëruar me u largu tërësisht nga nga pirja e alkoolit e e do thot jo vetëm pjesërisht Allahu e di më së miri pyetja në vim thot kështu pse në Kur'an përmendet Adem kurse në Bibel Adam kur dihet se pejgamberët nuk kanë kundërthënie mes tyre përgjigjja ndaj ndaj kësaj pyetje është shumë e thjeshtë si duket pyetësi në kokën e tij do thotë mendon se ka kundërthënje, po absolutisht kjo nuk është kundërthënje ndërmjet librave të shenjtë. Për arsye se na e dim se librat e shenjtë, sikurse Injili që i ka zbritur Isaut alayhis pastaj Tevrati që i ka zbritur Musaut alayhis pastaj Zeburi që i ka zbritur Davudit alayhis pastaj Kur'ani që i ka zbritur Muhamedit sallallahu këto nuk kanë zbritur të gjitha në një gjuhë. Kurani ka zbritur në gjuhën arabe, Injili në gjuhën hebreje e kështu më radh, e, kanë me radhë ka ndallu gjuhët me të cilat Allahu i laursuan ka komunikuar me njerëzimin. Me disa ka komunikuar në gjuhën arabe një kohë, të themi, sikurse në kohën e pejgamberit sa selam, në kohën e pejgamberëve të mëhershëm kanë ka komunikuar me gjuhët e, e atyre, do thot popujve që kanë jetu atëherë. Prandaj, ë kundërshtënia nuk ka, por e, në gjatë gjuhës, do thot gjatë shqiptimit të fjalëve caktuara, atëre ë thënia e një emri mund të dalloj prej një gjuhe në gjuhën tjetër. Kjo ndodh edhe në gjuhën shqipe. Për shembull, ta marrim si shembull eh, emri i fjalës, eh, emri i pejgamberit eh, Davud në në gjuhën arabe i thonë Daud, kurse ne eh, kemi bën një lloj një lloj ndryshimi i thuhet Daud apo Daud e kështu me radh. Eh, Prandaj eh, këto dallime kanë të bëjnë me aspektin lingvistik, do thotë gjuhësor të, të të fjalëve dhe në këtë nuk ka gjë të keqe. Pastaj gjithashtu duhet me pas parasysh se e, librat e mëhershëm të shpallur, të cilat i përmendum me përjashtim të Kuranit, të gjitha e, janë nënshtruar falsifikimit edhe humbjes së disa pjesëve të caktuara të tyre dhe ndryshimit pra ndaj edhe mund të ketë ndodhë, do të thotë, ndryshime edhe në fjallët, edhe në emrat e pejkamberve, e kështu me radhë, pra ndaj nuk është, do të thotë, në pyetje këtu kundërthënja, mirë po jonë në pyetje e këto dy aspektet të sëllat i përmendëm. Para thonë bjullë se emisionit lecëvejmë dhe pyët e në fundit, para një kohët, thotë, kam bërë një marveshje të rektare një person dhe ja kam shqitur një truallë. Tani jam penduar dhe ja kam të drejt që t'ja kërkoj anullimin e kësaj marveshje për sa i përket marrëdhënieve tregtare, do thotë marrëveshjeve tregtare, themi se e, feja islame e, në formë shumë të detajzuar i, i çarçon këto gjëra. Nëse marrëveshja një marrëveshje tregtie ndodh ndërmjet dy palëve, shitësit edhe blerësit, edhe kjo marrëveshje ndodh do thotë me pëlqimin nga nga të dy anët, atëra ajo marrëveshje konsiderohet valide. Edhe edhe nëse nuk është shkruar, do thotë në dokument, e të të zyrtarizuar nëse nëse mund të themi ashtu, ajo marrveshje konsiderohet valide e, dhe në të nuk ka kurfar problemi. Kurse për sa i përket asaj se ai lejohet shitësit apo dhe blerësit të si themi në gjuhën tonë ti bie pishmën, do thotë të, të, të pendohet, të kthehet nga ajo shitblerje, Uh, edhe për këtë problematik uh, juristët uh, islam e kanë debatu edhe e kanë qartësu mjaftë mirë në për libra të, të shumëta të jurisprudences islame edhe kjo pik në gjuhën arabe quat el iqale që do të thotë uh, pendimi apo këthimi nga shqidlerja do të thotë uh, nëse njëri e ka realizu një akt një marveshit të shqidlerjes edhe nëse pendohet edhe i këthehet i uh, këthehet do thotë nga, nga ajo marveshit kjo është e pranuar edhe e, nuk ka kur far problemi, mirë po egzisojnë njësa kurzime. Kurzimi është që e, edhe pendimi apo këthimin nga kjo marveshje të ndodhë dhe thot me, me pëlqimin nga të dy anët. me fjalë tjera, në në problemin tuaj konkret themi nëse ju jeni penduar nga kjo shitblerje edhe dhe dëshironi të ktheheni do thot e, ta ta riktheni at at trull e keni shitur më parë edhe nëse për këtë është në pëlqim e, e ai personi i cili e ka blerë nga ju edhe e pranon këtë, do thotë është i kënaqur me këtë me këtë kthim, atë nuk ka të keq, edhe nuk ka do thotë kur fare problemi që të që ta riktheni do thotë këtë mall të cilën e keni shitur. Mirë po nëse shitsi, nëse blerësi, nuk pajtohet me këtë edhe thot ti marrveshën e ke bë, edhe jeni nda do thot nga nga ajo ndaj ku e keni realizuar do thot këtë marrveshje edhe ka kalu një ko atëre nëse ai nuk pranon atëre të themi do thot sipas pikpamjeve islame do thot jurisprudencës islame atëre nuk keni të drejtë ta riktheni atë at, -at mall për arsye se fillimisht ju keni pranu edhe keni nënshkru atë marveshje edhe ka qenë me pëlqimin e juaj, nuk keni bërë ndonjë kushzim që të mendoni një kohë apo kështu me radhë, edhe për, kët për, për kët nuk keni edhe të drejtë ta detyroni atë që ta pranoj do të thot pendimin apo kthimin tuaj. Por do ta kisha përmend këtu në në përmbyllje të kësaj pyetjeje atë se uh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam preferon edhe i nxit muslimanët se në marrëveshje të këtilla nëse ndodh pendimi nga njëra palë, qoftë nga shiçi apo në qoftë nga nga pa, nga vlerësi, nëse ndodh dikush të pendohet, atëre uh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nxit që e pala e kundërt jetë e mshirshme ndaj palës tjetër edhe ti kthehet do thot të, të zbret do thot të, të zbret do thot në dëshirën e atij të cilët është pendu edhe t'ia kthej edhe e vërta, kjo vërtet kjo vërtetohet me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot men aqala musliman aqala allah athratahu yawm alqiyama që uh, kuptimi i të cilës do thot ai person i cili e lejon do thot i kthehet do thot e lejon do thot që një shitbllere të kthehet do thot nëse pendohet do thot njërin nga nga dy palet edhe pranon uh, personi i kthill këtë uh, rikthim edhe këtë uh, pendim atar Allahu llar ja fal ati ditën e gjykimit do thot gabimet të cilat i ka shkaktuar në këtë botë Allahu e di më së miri Më kujtohet një transmitim tjetër thotë që duhet pritur 3 ditë për të ndruar vendimin. Ë, uh, diçka në këtë. është është e vërtetë, uh, unë nuk desha të të zgjerohem në, në këtë pikë për arsye se ka shumë çfarë thuhet në aspektin e shitblerjes dhe rregullave të cilat kanë të bëjnë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë me një hadith el bayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Sa edhe shitsi edhe blersi kanë të drejtën e zgjedhjes derisa ata mos të sh, ndahen nga ai takim ku e kanë zhvilluar marrveshën. Me një fjalë, nëse uh, dy njerëz e kanë realizuar një marrveshje në një ndaj, edhe janë marr edhe janë pajtu për çmim, edhe ja kanë dhënë dorën njëri tjetrit si themi ne mi apo për hajrë, do thot atë shit bjere. Mir po, masi kanë kaluar në një bisedë tjetër, ndërkohë njëri nga ata pendohet edhe mendon në vetën e ty, thot, vallahi ndoshta ka mba kesh ta në këtë shitdere edhe nëse nuk ka ndodhur ndarja edhe thot dëgjoj unë po kthehem nga kjo shitdere që e bëm pak më herët ka të drejtë shitsi edhe blerësi ka të drejtë të pendohet edhe në këtë nuk ka të keqe mirë po nëse ndodh ndarja për edhe ka lënë një kohë atëherë kjo marrveshje konsiderohet e mbyllur edhe valide edhe nëse kërkon njëra nga palët që të kthehet nuk ka të drejtë përveç një rasti apo përveç disa rasteve e njëri nga ato është ajo që po e përmendi ju nëse njëri nga ë shit njëri nga palet kush zon që ket afat do të thonë tiet afatizuar do të të ketë një afat prej 2 ditës apo 3 ditës që të mendoj për këtë shitblerje, se ndoshta edhe do të thotë japet mundësia që marrveshja është valide, por të japet kohë prej 3 ditëve për shembull, që nëse nuk i pëlqen apo nëse nuk është në dobi të ti, që të kthehet në këtë rast atëherë ka të drejtë do të thotë që të kthehet edhe shitsi edhe blersi, Allahu e di më së miri. Ju faleminderit për këtë përmbledhje dhe gjithashtu për gjitha përgjigjet për e dhëna. Edhe juve ju, ju falenderoj, ishte edhe kënaqësia ime për për prezantimin në këtë në këtë emision. Allah i shpërblet edhe ju, inshallah. Të dashur teleshikues, këtu edhe do të ndahemi bashkë miru mirë takovshims javën që vjen. E juaj është të na shkruani në postën tonë elektronike pyetjet @seivisks.com. Deri në takimin ton të radhës, paqja, mëshira dhe beqatia e Allahut qofshin me ju.